Orinda Huta e ftoi në podium. Edi Rama nuk e njeh. Kryeministri Edi Rama së bashku me Elvis Naçin ditën e djeshme dorëzua në Thuman çelësat e 155 shtëpive të rindërtuara pas tërmetit të 2019-s. Orinda Huta moderoi eventin e organizuar në Thuman, dhe teksa e ftoi në sken kryeministrin solli në vëmendje shprehje që ai ka publikuar gjatë muajit të shenjtë Ramazanit në Facebook. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por kryeministri Rama, me sa duket, nuk e ka njohur moderatoren dhe ju referua, ajo vajza që më prezantoi. E kemi parë gjatë gjithë këtij muaji të shenjtë të Ramazanit duke si shprehje në rrjetin social, sigurisht duke prekur zemrat e besimtarve, por edhe jo të besimtarve. Kemi nevojë për një shprehje të tillë të besimit. Kam dërin të ftoj në skenë kryeministrin e Shqipërisë Zoti Edi Rama, i cili ka shumë për të thënë në këtë ditë të paqes dhe solidaritetit, ka thënë Orinda Huta. Besoj që në këtë kohë qysh se rafat kësia e madhe duhet të kem ardhur në Thuman mbi 40 herë. Dhe mezi e kam pritur këtë moment ku të gjithë punët do të bëshim bashkë. Përderisa vajza që më prezantoi përmendi ato fjalët e muajit që un kam publikuar ditë pas dite në këtë muaj, dua të përfitoj nga rasti që të nënvizoj këtu se pavarësisht se un jam i dhën shumë ndaj respektit të feve dhe pavarësisht se nuk jam as hoxh dhe as prift, nuk më vjen mirë kur shumë kush ngatërron gjëra që nuk duhen ngatërruar, ka thënë kryeministri Edi Rama.